E të martave, neve kemi dhe rubrikën letër nga diaspora. E këtë javë, letra që do të dëgjoni është goxha më ndryshe se të tjerat, është shumë më e ndjeshme, më prekëse, por Alfreda, autorja e rubrikës, na njofton me detajet. Që nga fillimi i kësaj rubrike, synimi ynë ka qenë t'u japim hapësirë të shprehni mallin, dashurinë dhe ndjenjat për njerëzit tuaj të zemrës të cilët i keni larg në Kosovë. Gjithmonë kemi besuar se kjo rubrikë do të shërbente si një urë lidhëse mes zemrave të ndara nga largësia. Por sot, kjo letër na ka prekur në një mënyrë ndryshe. Na ka bërë të dalim jashta kornizave tona, të ndjejmë peshën e një dhimbje që nuk mund të përshkruhet me fjalë. Kjo nuk është thjesht një letër, nuk është thjesht një mesazh i shkruar nga larg. Kjo është një klithmë e shpirtit, një përqafim i pathënë dhe një dhimbje që sfidon kohën. Një nënë i flet vajzës së saj, jo përmes një telefonate, jo përmes një takimi të munguar, por përmes fjalëve të një letre që kapërcen botët. Sot do të dëgjoni rrëfimin e një nëne që ka humbur pjesën më të çmuar të shpirtit të saj. Një dashuri që nuk shtërohet kurrë, një mall që nuk shuhet dhe një dhimbje që mbetet e gjallë përgjithmonë. Engjëllusha ime, gjysma e shpirtit tim Erna. Edhe sot po bisedoj nga larg me ty, e po të shënoj këtë letër nga Oslo e Norvegjisë, nga këtu ku ti je lindur e je rritur. Dora më dridhej, me lot në sy, me zemër të copëtuar për ty, e bukura ime. Ah, sa kisha dashur që ti sot të ngritesh vetëm pesë minuta nga dheu i tokës së Kosovës. Aty, ku ishte dëshira jote që trupi yt të pushon i qetë në botën tjetër. Të ishe ngritur për ta lexuar letrën që po të dërgon mami. Por, edhe se ti nuk je në këtë botë, unë e di që ndjenjat e shpirtit tënd do ta ndëgjojnë këtë shkrim timin, që jo pa qëllim po e dërgoj në muajin shkurt, muajin e ditëlindjes tënde. Ishte acar dimri kur Perëndia të solli në krahët e mi. Kur për herë të parë kam përqafuar një engjëll me emrin Erna. Ti më pagëzove për herë të parë me emrin hyjnor nënë, e që Për 19 vite më bëre që të isha nëna më e lumtur në botë me ty. Erna ime e bukur, e talentuar, e respektuar, e kompletuar me të gjitha mirësitë. që vetëm gëzime m'i falshe shpirtit tim. Në këto çaste që po të shënoj në memorien time më sillen vërdallë kujtimet tona të lumtura të 19 viteve që i përjetuam së bashku me ty. Qysh nga dita e lindjes, kur të këndojsha ninulla gjumi, kur të mbajsha fort në kraharor, kur për dore të dërgojsha në shkollë, e në çdo vend që bashkë kemi qenë, përnjëherit sot po m'vijnë në mend. Me ty u ndisha si mbretëreshë, ti ishe vetë engjëlli Erna, por jeta u tregua shumë e padrejtë me ty dhe me mua. Sa shumë jam zemëruar me Perëndinë që ndër, ta ndërpreu jetën në moshën rinore, e dëshirat tua mbetën të parealizuara dhe lutjet e mia mbetën në horizontin e hapur. Mbeta me zemër të copëtuar. E malli për ty po më përvlon shpirtin. Erna, ty të kisha shoqen më të mirë në jetë. E gjithmonë të jem, do të jemi vetëm një, se gjysma jote është brenda meje e gjysma ime është me ty aty ku ti gjindesh në përjetësi. Erna, edhe se nuk po e kam të lehtë të jetoj në këtë errësirë, ku jeta e ka humbur kuptimin e jetës pa ty, mami po vazhdon ta mbaj premtimin që të kam dhënë. Në atë dhomën e spitalit ku qëndronim unë me ty, të atyre netëve të gjata pa pa gjumë e biseda tona pa fund, e me shpresa të shuara me trishtimin e vdekjes. E kur ti mua me përqafove dhe me the, mami, e di që nuk e ke lehtë të jetosh pa mua, por të lutem jeto për hir të Ertonit dhe Ernotit, ju duhesh vëllezërve të mi. Por edhe ti po e mban fjalën që ma ke thënë, se Mami do të vij në endër kur të kesh mall për mua. Dhe një gjë dini se ka me marr malli shumë për ju. Ka me ju dashtë edhe nga bota tjetër. Ka me më therë zemra për ju. Këto ishin fjalët tuja, Erna. Ertoni dhe Ernoti në çdo aspekt po përpiqen të më mbushin Të ma përmbushin boshllëkun tem, por shumë po i vret mungesa jote. Ah, sa shumë fjalë që kam për të thënë, Erna. Sa shumë mall kam për ty, sa dhembje kam në shpirt. Sa shumë që po më mungon Erna. E plaga e zemrës që më kullon nuk do të mbyllet derisa të bashkohem në përjetësi, aty ku gjindesh Erna edhe ti. Pusho e qetë, tokën dardane. Të dua fort, engjëlli mamit.